Një muaj fushat elektorale kulmoi me mitingjet përmbyllëse, mbrëmjen e së premtes dhe nga mesnata nisi heshtja zgjedhore. Tani të gjitha forcat politike janë të detyruara me ligj të heshtin dhe janë përqendruar tek përgatitja për një ditë të ethshme që i pret. Në orën 7 të mëngjesit të së dieles hapen qendrat e votimit dhe qytetarët janë të ftuar të bëjnë zgjedhjen e tyre për 61 kryetarët e rinj të bashkive si dhe për përfaqësuesit e këshillave bashkiak. Pas një muaji fushate përmbyllur një mbrëmje më parë, shtuna shënon heshtjen zgjedhore për të gjitha palët politike të cilat garojnë më 14 maj në 61 bashki të vendit. Të dielën, votuesit shqiptar do të drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur 61 kryetarët e rinj të bashkive, si dhe përfaqësuesit në këshilla bashkiak. Në këto zgjedhje vendore, 3.650.550 shtetas shqiptar kanë të drejtën e votës, ndërsa 122.525 zgjedhës votojnë për herë të parë. Në 61 bashki të vendit, do të jenë të hapura 5.213 qendra votimi nga ora 7 deri në orën 20. Rreth 140 kandidatë të subjekteve politike synojnë të marrin drejtimin e bashkive të vendit, por do të jenë qytetarët ata që me votën e tyre do të zgjedhin përfaqësuesit e pushtetit vendor si dhe këshilltarët dhe këshillat bashkiak. Këtë zgjedhje opozita pritet të kthehet në institucionet e pushtetit vendor pas 4 vjet mungesë për shkak të bojkotit në zgjedhjet e vitit 2019. Gjatë kësaj periudhe, socialistët drejtuan të gjitha bashkitë e vendit përveç Shkodrës. Thuaj se të gjitha qendrat e votimit do të bëhet identifikimi elektronik i votuesve, ndërsa për vetëm 3 bashki të vendit, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka implementuar votimin elektronik. Këto zgjedhje janë në Kamës, Vorë dhe Elbasan, ku do të votohet në mënyrë elektronike dhe rezultati në këto bashki pritet të dalë brenda 10 minutave. Ndërkohë ditën e sotme do të bëhen edhe përgatitjet për bazën materiale dhe shpërndarjen e tyre në çdo qendër votimi që të dielën qytetarët të drejtohen kutive të votimit për të votuar. Kandidati i koalicionit Berisha Meta për Himarën Fredi Beleri ka mbërritur në ambientin e gjykatës së Vlorës ditën e sotme ku mbajtë seanca dhe Beleri do të njihet me masën e sigurisë, ai u arrestua në Himar dhe akuzohet për blerje votash. Fredi Beleri, akuzuar për blerje të 8 votave për 40.000 lekë, do të qëndrojë në masën e sigurisë arrest me burg, dhënë nga gjykata e Vlorës, e cila pas vendimit shpalli mos kompetent dhe dosja hetimore tashmë kalon në SPAK. E pranishme në seancë ishte edhe ambasadoria greke në Tiranë Kostandina Kamici. Në sallën e gjyqit, kandidati i Berishës dhe Metës që kërkon një mandat në Himar, deklaroi se nuk ka lidhje me akuzën. Beleri pretendoi para trupës gjykuese se në lokal momentin kur u arrestua nga agjentët e policisë ishte me të afërmit e tij dhe se me lekët nuk ishte qëllim blerjen e votave. Në dosjen hetimore thuhet se antarët e shtapit elektoral të Fredi Beleri dyshohet se blinin vota kundrejt vlerave të ndryshme në lekë dhe euro. Policia identifikoi një person që ishte kërkuar nga Beleri vota kundrejt shumave të parave të cilët i kërkojnë bashkëpunim. Beleri dhe personi në fjalë kanë pasur komunikime personale dhe kur janë takuar, ky fundit i ka thënë se kishte 13 njerëz për të votuar, pasi njerëzit kërkojnë se janë në kushte të vështira ekonomike dhe nuk kanë përkrahje. Kreu i PPD-njës Vangjel Dule u shpreh se Fredi Beleri duhet të lirohet me një herë, kërkon logjika nga çdo optik. Qofta jo dhe duhet të lirohet me njëherë, avokatët janë njohur edhe me qëndrimin zyrtar dhe mund të shprehin atë. Ishte një vendim i paralajmëruar. Kemi një proces parodi, qëllimi është një dhe i vetëm të rëmbejmë për fajsin e Himarës, tha Dule. Pritet që të filloj nga qast në qast seansa, presim të gjithë vendimin, ajo që dëshiroj të theksoj nga anaime është se nuk ka arsye juridike, politike dhe njerëzore që zoti Fredi Beleri dhe zoti Pandeliko Kaveshi të qëndrojnë qoftë edhe një sekond më tepër të ndaluar. E kërkon logjika nga çdo optik qoftë ajo që të lerohen, që të lirohen me njëherë. Ka pasur pretendime që ka pasur prova në dosjen hetimore në ngarkim të dy këtyre shtetasve. Jeni njohur me to, janë njohur avokatët? Nuk, cili është qëndrimi zyrtar? Avokatët janë njohur dhe qëndrimi zyrtar do ta shprehin ata. Ajo që mund t'ju them nga ana ime është se ishte një vendim i paralajmëruar dhe pasi u ekzekutua vendimi i paralajmëruar, atëherë u përpoqën që të krijojnë
edhe kushtet, edhe faktet. Kemi një proces parodi. Qëllimi është një dhe i vetëm. Të rëmbejmë sërish përfaqësimin politik të komunitetit të bashkisë së Himarës. Do pajtoni me vendimin e gjykatës? Vendimet e gjykatave çdo qytetar ka të drejtë t'i kontestoj ato në të gjitha shkallët e gjyqësorit, brenda dhe jashtë vendit. Shpresoni që do të dalë sot zoti Valeri? Unë nuk shpreh urime. Unë shpreh atë që për të gjithë është e arsyeshme dhe e logjikshme. Kur humbet logjika, merreni me mend se çfarë shpresë mund të kesh. I bëj thirrje sërish dhe sërish të gjithëve. Logjik juridike, logjik politike, logjik njerëzore. Ju faleminderit. Ndërkohë, gjykata e Vlorës ka caktuar masën arrest me burg për kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë për Bashkinë e Himarës, Fredi Beleri, avokati i tij Geni Gjyzari, tha se është arresti për motivet politike dhe se u konsiderua i ligjshëm, caktuan spakun për kompetencë. Brenda 10 ditëve do të bëhet vlefshmëria një akuze të re ndoshta. Akuza ishte, do më të ne vlerësuan arestin në flagrancë, lishëm arestin në flagrancë, edhe caktuan si spakun për kompetencë. Brenda 10 ditëve, do është do bëhet vlerësmëria. Vetëm një episod si akuzë kundrejt zotit Valeri dhe është ka arritur, kjo gjithë faktuar? Jo, nuk u faktuar, ne këte kërkuam gjukatës që nuk ishim në kushtet e flagrancës. Ishin komplet veprimet simuluara të policisë, një individi madje që policia e rëndomë si komunizmit i përdorë. Akuzë politike, edhe montim politik. Kaq po momente se jemi në seancën. Valeri ka folur në seancë? Po, foli. Pikërisht kjo që më themon që është asnjëherë nuk u provua në asnjë moment në ato që referoi prokurori, në asnjë moment nuk u provua as ekzistenca e listave, as ekzistenca ishte duke dal jashtë lokalit, edhe mënyra e rrëmbimit të tij që u provoi se aty konsistonte rrëmbimi që gjendën ai gjë në flagrancë, nuk u gjet asgjë, u provua që Po procesi i votimit tani e cënon kjo gjithë procesin? Absolutisht, përkundër zja ka forcuar më shumë, sepse njerëzit e dinë që bon. Jo ligjore. Absolutisht që. Njerëzit do vinë, nëse do votojnë. Të qetë, e emri është atyre. Absolutisht. Na gjykata prisnim që ta deklaron të arrin të palishëm, ja kërkuam gjykatës, duke qenë mos qenë asin nër kushtet e... Po gjykata, nuk e gjeti gjykush. Shpar radës, me thëmë, kur do tjetë? Ligi ka parashikuar që brenda 10 ditëve, kur shkojnë aktet në GKKO, shprehen në SPAK edhe do të shprehen ata brenda 10 ditëve. Mendoj në Tiran do në kryet. A i do i gjithë sol Tiran. Po do presim një në SPAK-un që do thotë, se ndoshta do të gjykojt palish me këto, kur të bëjko. Jo në SPAK është e radë. Veshja i është komunikuar mase... Jo, se është në spital në Tiran. Është shtyrë, nuk do të zhvillohet? Do të zhvillohet sot. Personave me aftësi të kufizuara ju kufizohet e drejta e votës për shkak të infrastrukturës zgjedhore. Përfaqësuesi personave me aftësi të kufizuara shprehet se 150.000 persona kanë të drejtë vote, por për shkak të vështirësive 90% e tyre nuk do të votojnë dot. Dëshira e personave me aftësi të kufizuara është shumë e madhe, për arsye sepse është e vetmja armë që këto e përdorin për të vrarë diskriminimin. 90% nuk votojnë. 90% e kanë shumë të vështirë të votojnë, sidomos komuniteti i paraplegjikëve, tetraplegjikëve dhe i të verbre. Neve jo për këtë vit, po çdo vit nuk kemi pas kushte për të votuar, sepse mungojnë rampat. Pse mos marri pjesë një përfaqësues në Këshillin Bashkiak, ti të jetë angazhuarin për kategorinë tonë. Për këto shablone që ne do të përdorim, të verbrit nuk janë trenuar për këto. Kemi edhe problemin e votimit elektronik, ne nuk aksesojmë dot, sepse se përdorim dot teknikën, dhe nëse ne do të marrim dikë tjetër, aty vota edhe mund të tjetërsohet. Tre punonjës të bashkisë Shkodrës janë arrestuar pasi një ditë më parë u kapën duke transportuar ushqime në këmbim të votës. Ndalimi i tyre u bë një ditë më parë teksa në një furgon kishin 50 pako me ushqime, të cilat po i shpërndanin në familjet shkodrane në këmbim të votës për kandidatin e koalicionit Berisha Meta, Bardh Spahia.
Tre punonjës të bashkisë Shkodër janë arrestuar pasi një ditë më parë u kapën duke transportuar ushqime në këmbim të votës. Dalimi i tyre u bë një ditë më parë teksa në furgon kishin 50 pako me ushqime që po i shpërndanin në familjet shkodrane në këmbim të votës për kandidatin e koalicionit Berisha Meta për Shkodrën, Bart Spahia. Në pranga ka rënë Ergysi Vziku, 31 vjeç, drejtori i drejtorisë ekonomike arsimore, Petrit Dyli, 49 vjeç, me detyrë teknik i shërbimeve në drejtorinë ekonomike arsimore. Pashtu është arrestuar edhe Mhill Volaj, 63 vjeç, me detyrë specialisti financës dhe drejtorisë ekonomike arsimore. Pas hetimeve të zhvilluara nga uniformat blu, është arritur të mësohet edhe porositësi i pakove ushqimore, që ishte drejtori i ujësjelljes kanalizimeve në bashkinë Shkodër. Kujtojmë që vetëm një ditë më parë u arrestua kandidati i koalicionit Meta Berisha për bashkinë e Himarës Fredi Beleri, i cili akuzohet se ka bler vota për 14 maj. Shqipëria renditet në vendet me numrin më të lartë të të burgosurve në raport me popullsinë sipas të dhënave të fundit të publikuara nga Eurostat. Në vitin 2021, Shqipëria kishte 202 të burgosur për 100.000 banor, e dyta në rajon pas Malit të Zi. Shqipëria renditet ndër vendet që ka numrin më të lartë të burgosurve në raport me popullsinë sipas të dhënave të fundit të publikuara nga Eurostat. Në vitin 2021, Shqipëria kishte 202 të burgosur për 100.000 banor, e dyta në rajon pas Malit të Zi. Nivelin më të ulët e ka Serbia me 166 të burgosur për 100.000 banor. Të dhënat për Maqedoninë e Veriut janë të vitit 2017, kur treguesi ishte 122, ndërsa Kosova në vitin 2020 kishte 143 persona të mbyllur brenda për 100.000 banor. Në Shqipëri, rekordi u rrit në vitin 2018, tregojnë të dhënat e Instat, me 217 të burgosur për 100.000 banor. Në Europë, rekordin e mban Turqia, që ka 323 persona për 100.000 banor. Në vitin 2021, kishte 475.038 të burgosur në Bashkimin Evropian, shifër ekuivalente me 106 të burgosur për 100.000 njerëz. Shkalla të burgosurve u rrit pas një rënje në vitit në 2020, 104 të burgosur për 100.000 njerëz, por mbeti shifra e dytë më e ulët që nga fillimi i shekullit. Normat më të larta të burgosurve për 100.000 persona në vitin 2021 ishin në Hungari dhe Poloni. Normat më të ulta ishin në Finland, Sloveni dhe Holland. Në 14 nga 26 vendet të Bashkimit Evropian që ofruan të dhënat e tyre, shkalla e të burgosurve u rrit në krahasim me vitin 2020. Në vitin 2021, 8 vende të Bashkimit Evropian kishin qeli të mbipopulluara në burgjet e tyre, ndërsa 17 vende kishin kapacitet e shtesë. Shkalla e popullimit të burgjeve është numri të burgosurve në raport me kapacitetin zyrtar, kapacitetin e projektuar të burgjeve shumëzuar me 100. Mbipopullimi ndodh kur shkalla e zënies kalon 100, gjë që tregon se ka më shumë të burgosur se sa struktura ishte parashikuar të mbante. Normat e popullimit të vënë re në Kipro 146, Rumani 116, Francë 114, Greqi dhe Itali 108 secila, Suedi 102, Kroaci dhe Danimark 112. Normat më të ulta të popullimit të burgjeve u regjistruan në Malt me 65, Estoni dhe Letoni 66 secila. Në 14 nga 25 vendet e Bashkimit Evropian që ofruan të dhënat në vitin 2021, shkalla e popullimit të burgjeve u rrit në krahasim me vitin 2020, kur rënja u bë mundur nga masat e lidhura me COVID-19. Prokuroria e Durrësit ka dërguar për gjykim tre biznesmenët, Gëzim dhe Sajmir Salakun dhe Rabi Kurtin, në akuzën e pastrimit të parave. Tre biznesmenëve në vitin 2021 janë sekuestruar 1.5 milion euro, pasuritë e cila dyshohet se i kanë vënë përmes aktivitetit kriminal. Prokuroria e Durrësit ka dërguar për gjykim tre biznesmenët, Gëzim dhe Sajmir Salakun dhe Rabi Kurtin, në akuzën për pastrimin e parave. Tre biznesmenve në vitin 2021 janë sekuestruar 1.5 milion euro pasuri të cilat dyshohet se i kanë vënë përmes aktivitetit kriminal. Hetimet për tre biznesmenët kanë nisur që prej vitit 2018 pasi ata dyshohet se kanë kryer disa transferta të dyshimta parash. Në vitin 2021, vëllezërve Salaku ju është sekuestruar një kompani që shet makina, 13 automjete, 3 apartamente, mbi 20.000 metër katror, tokë dhe 4 godina. Ata akuzohen për pastrimin e produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale.
Gazim Salaku është një emër i njohur për autoritetet, ndërsa u dëbua nga autoritetet italiane më 19 shkurt, pasi policia e Breshës e konsideroi atë person të padëshiruar dhe të rrezikshëm. Ndërkohë, një pasurim me vlerë mbi 5.8 milion euro i është sekuestruar në Itali shqiptarit Gazim Salaku, i dëbuar nga vendi fqinj më shkurt të vitit 2021. Biznesmeni 48 vjeçar u kthye në Shqipëri. Ai ka qenë disa herë në qendër të vëmendjes së lajmeve dhe hetimeve. Salaku në Bresha është akuzuar edhe i gjykuar disa herë për hetime të llojeve të ndryshme. Nga viti 2002 deri më sot ai ka qenë i përfshirë në mashtrime në lidhje me shitjen e makinave të vjedhura dhe marrjen e makinerive të vjedhura në përdorim, por jo vetëm. Edmond Gjini dhe dy vëllezërit Remsi dhe Dritanuka janë tre shqiptarët e arrestuar në Greqi në mesin e 14 personave në total për sasin për 105 kg kokainë të kapur më 9 maj të këtij viti në Selanik. Nuk dihet ende nëse tre shqiptarët e arrestuar kanë patur apo jo rol të mëparshëm të ngarkesave të tjera të ardhura me banane nga vendet e Amerikës Latine në të cilat fshihet kokaina. Por në rastin e fundit dy vëllezërit kanë patur detyrë nxjerrjen e kokainës nga kontenieri dhe më pas lëndimin e tij, sikur të mos kishte ndodhur asgjë. Edmond Gjini dhe dy vëllezërit Remsi dhe Dritan Uka janë tre shqiptarët të arrestuar në Greqi në mesin e 14 personave në total. Për sasin prej 105 kg kokainë të kapur më 9 maj në Selanik. Autoritetet shqiptare janë kontaktuar nga ato greke për shkëmbim informacioni në kohë reale në lidhje me rastin për të zbuluar më tej nëse sasia e madhe e kokainës do të kalonte edhe në vendin ton për të shpërndar më tej në vendet e Bashkimit Evropian apo detaje të tjera që mund të ndihmojnë në hetime. Nuk dihet nëse tre shqiptarët e arrestuar kanë patur rol të mëparshëm të ngarkesave të tjera të ardhura me banane nga vendet e Amerikës Latine në të cilat fshihej kokaina, por në rastin e fundit, dy vëllezërit kanë patur detyrën nxjerrjen e kokainës nga kontenieri dhe më pas saldimin e tij sikur të mos kishte ndodhur asgjë. Kjo detyrë është kryer në një magazin jashtë portit, të cilën e përdornin si bazë të kalimit të drogës nga kontenieri në kamion. Bashkë me tre shqiptarët u arrestuan edhe 7 grek, në mesin e të cilave është edhe koka kryesore e trafikut, një mjek me të shkuar kriminale në trafikun e lëndëve narkotike të forta, i cili bashkë me djalin dhe nipin organizuan gjithçka. Lënda narkotike, e cila do të nisej drejt Shkupit, do të transportohej me një kamion me targa të Gjevgjelis, çfarë ka bërë që në hetime të përfshihet edhe Maqedonia e Veriut, e cila nga ana e saj arrestoi 4 shtetas të saj. Sipas dosjes hetimore, rezulton se vetëm 5 ditë para operacionit të policisë së Selanikut, një ngarkesë tjetër me banane është larguar nga porti nga i njëjti porositës, ku ka ndaluar për disa orë në të njëjtin magazin që kishte destinacion kamioni me 105 kg kokainë dhe më pas ka vijuar udhëtimin drejt Shkupit, nga ku dyshohet se edhe ajo ka patur kokainë. Kur ngarkesa e radhës erdhi dhe ku u gjet kokaina, drejtuesi i mjetit nuk ndaloi nga sinjalizimi i policisë deri në momentin që u përplas me një tjetër automjet që vinte nga krahu i kundërt. Në hetim janë edhe 6 ngarkesa të tjera me banane dhe jo vetëm, që kanë britur në portin e Selanikut që nga nëntori vitit 2022. Të nderuar telespektatorë, ka qenë kjo gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë në takofshim.